Sot po ju la një mënyrë të thjeshtë dhe të shpejtë si mi përgatit trigonat me krem që dalin me të vërtet me një shije të mrekullueshme. Kur t'i provoni, do më kujtoni. Unë i musha disa tjera edhe me çoko krem. Atëherë fillojmë me përgatitjen, fillimisht bëjmë shërbetin me ujë, sheqer, vanilje e limon. Në momentin që merr valë, lam 10 minuta, masanaj e largojmë nga zjarri lam të ftohtë. Tash marrim petë, i lym ndërmjet me gjalp e bajmë nga 2 petë bashk. Masanaj i presim në 4 shirita të barabartë. Mas i kena pre, i hedhim sipër, si mas dëshirës, e fruta të thata, unë hedha fistik e harra, shtojmë nga një lugë të kremit, mënyrën si e kam përgatit e gjeni të shkruar poshtë në recetë. I bajmë palosjen në formë trekanshi si në video dhe i rrështojmë në një tepsi me letër furre. I lym sipër me gjalp dhe i fusim u pjek në furrë të parangrohur në 180 gradë derisa të marrin të ngjyrën e artë. Direkt ashtu të nxehta i kalojmë në shërbet, i rrotullojmë 3-4 herë dhe i kena gati me i shiju. Faleminderit.